Mes kësaj atmosfere, në oborrin e katedrales Shënë Shtjefni në Shkodër është organizuar Dita Rinore Kombëtare. Kjo veprimtari është organizuar nga Go for Peace, Shkojmë për Paqe dhe Arqipeshkëdhia e Shkodrës. Përveç të rinjve nga Shqipëria dhe Kosova, kanë marrë pjesë edhe të rinj nga shumë vende të Evropës, të cilët përcollën edhe një herë tjetër mesazhin e bashkëtesës, harmonisë dhe ecjes përpara në rrugën e integrimit evropian. Për këtë atmosferë dhe aktivitetet një javore të Go for Peace, zhvilloi gjatë një jave në Shkodër, të rinjt dhe të rejat janë përshëndetur nga Arqipeshkëdhia e Shkodrës si Zot Angelo Masafra. Është mundur të jetoj në paqe. Është mundur të jetoj në paqe me Zotin. Të jetoj në paqe me ndëgjegjen ton, një ndëgjegje që do të kohë sipas vlerave e parimeve ungjillore. Është mundur të jetoj në paqe me familjen ton, që dhe me kombin me botën e krijuar, duke pasur kujdes për pastrime, për ujërat, për pyjet, për pemet, pa ndodhur mjedisin ku jetojmë. Veprimtaritë festive kushtuar ditës rinore kombëtare u ndoqën dhe nga deputetet drejtues për shtetit vendor. Gjithashtu kanë qenë të pranishëm dhe përfaqësues të selisë së shenjtë.